Me gjithë të erë që frymë, ne prap jemi tek ura e zogut, që në fakt, jemi të një nga këmbët e saj, jo të ka ju dëmtuara, sepse po ta shikoni edhe nga pamjet, një nga këmbët e urës e zogut është dëmtuar për shkak të erozionit, për shkak të rjedhës të lumit mat, pasi këtu kalon lumi mat, me njërë e shini urën e zogut, dalohet për veçantinë e saj, për strukturën e saj arkitekturore, në fakt është ndërtuar në vitin 1927, në kohën e mbretit Zog, prandaj ka marrë dhe emrin e mbretit Zog, sepse ka qenë projekti ti, ide e ti, era nuk më lejon, po gjithsesi do të çoj deri në fund këto informacione. Është ndërtuar nga inxhinier italian, edhe baza materiale ka qenë italiane, mund ta dalloni fare mirë urën në momentin që sa kaloni Milotin, edhe shkoni për mirë ditë ose këtë në pjesën e veriut rrugës kombit e tjerë, edhe ne nuk mundëm të rinim pandaluar në anë të urës së zogut, e frynë shumë erë, po ikim.